Zëdhën si bashkimit e Europian, Peter Stano nuk u përgjish drejt për drejt sot pyetjes gazetarve që Serbia po e shkel marveshjen me themelimin e një ekipi për të luftuar antarësimin e Kosovës në kshilin e Europos. Stano për sëritis të dyja pale do të përbalen me pasoja serioze në rrugën integruese e drejt bashkimit e Europian, por nuk foli vetënërrisht për Serbin. Nuk do të hynë në detaje se qfar ka njoftuar presidenti Vucic dhe qfar synon të bëja i, do të temë për i qëmërin bazike të bashkimit e Europian për të dyja vendet, Serbin dhe Kosovën, pas një vones të mëteshme të filloj të zbatojnë marveshjen që të dyja u pajtuan më shumë se një vit më parë në ohër. Kjo është e rëndësishme. Nësë ata dështojnë ose vazhdojnë të dështojnë të zbatojnë atë për të cilën janë marvesh, pas taj do të ketë pasoja serioze apeloj a i.